nuk mund të ketë kthim brapa. Spartak Ngjela del me paralajmërimin e frikshëm për temën e nxehtë politike. Nëse ndodh kjo, do të shpërthejë një luftë historike shqiptare. Avokati Spartak Ngjela përmes një postimi në rrjetet sociale ka ngritur një pyetje të rëndësishme për një temë të nxehtë, sikur është opsioni i shkëmbimit të territoreve në raportin e bisedimeve Kosovë-Serbi. Ngjela shkruan se kjo nuk do të ndodhë pasi përndryshe në Kosovë do të plas lufta. A mund të qëndrojë më opsioni i shkëmbimit të territoreve në raportin e bisedimeve Kosovë-Serbi? Jo. Ky është një opsion i vdekur. Arsyeja kryesore është fakti që shqiptarët e Kosovës u bashkuan si një trup kundër kësaj mundësie dhe të gatshëm për të mbrojtur trojet e tyre mira vjeçare. Por a mund të ketë më kthim prapa për këtë çështje? Jo, nuk mund të ketë një kthim prapa, sepse po të vendoset shkëmbimi i territoreve në agjendën e bisedimeve Kosovë-Serbi në Kosovë, shpërthen një luftë historike shqiptare për mbrojtjen e kufive historik. Nuk është aq e thjeshtë kjo luftë. Në Kosovë ju garantoj se do të përsëritet sërish lufta e Vlorës. Madje kuptohet se në Prishtinë ka shkruar ndërkohë dhe Avni Rustemi, sepse kur ai vrau Tradhtin, aktivisti i Kosovës ka qenë dhe më pas edhe deputeti i saj, ka shkruar Ngjela.